Përshëndetje, unë jam Blerina dhe mirë se erdhët në videon time të re. Unë sa erdha këtu te një supermarket, dje e kom porosit pakës mish, edhe më lajmun sot që e kanë pru, se e bin taze çdo ditë. Edhe tash erdha mi marr, unë e blej këtu te Edeka, është shumë mish i mirë. Tash është ora 12, në mëngjes jemi dal, kemi hecja 2 orë bashkë me burrin edhe me qenin. Nesër kena më shku mja bo vaksinën, që ata kemi hecë sot pakës ma shumë, që mos më pas nesë nevoj shumë me dal, se ku mi di qysh është, a ka dhimt ose diçka. Kështu që unë që tash pe hi mrena, pe marr mishin edhe shihemi pas pak. Ciao! Unë e mishin e morë. E që tash jam të shku edhe deri në Action, masi e kom afër që të rrugë. Du me këqyrë diçka për shminka, për mi lon brushat, se nuk ka, e kam një, po s'po m'pëlqen aty nuk po shihen fort mirë, është një e bardhë, po është shumë e neltë edhe nuk po vrehen fort brushat kur pi lypi. Nuk pi gjej shumë kallaj edhe thash du mi ndreq pakës tavolinën aty edhe thash ta këqyja ka diçka për make-up për brusha që mi blej një. Nuk e gjeta që ato që doshta, po nejse. Unë erdha në shtëpi edhe bleva një buk, e blej aty te Rewe, është shumë e mirë, edhe bën disa ditë. Masne e mora këtë buken e grimcune, që është si buke imët, e marrë për mish për djalin ma shumë, sa e ka qef. Edhe mishin te Edeka, një e mora, kjo është 3 kile, 3 kile i ka këtu. Edhe kjo 5 kile i ka. Kjo kushtoi 49,95, ajo 30 euro. Se u ktheva dhe herë, mora edhe këto, i doj veme veme edhe i shtim krejt në friz, kur të mbyjmë vetëm në qes. Shti këto në për veme edhe ka dalë dale pja nisim i bo iftarin. Kështu që shihemi pas pak, për iftar burri lypi gjizme speca mi bo, nashta i përzhiti edhe pak e mish edhe kaq. Kështu që shihemi ma vonë. Mëngjesi njerëz, unë e qëtash jam të shku me Borën. Bora ka mi bo vaksinën sot, edhe qëtash është ora 10, 10:15 e ka termini, kështu që jemi të shku shpejt e shpejt, nuk e kemi larg. Bora nuk e do kerrin hiq, e urren me i bën kerr. Po s'kemi shka me bo. Shka ki, Bora? Ha? Shka ki? Ha? Ki qanë veç që s'ka goj me fol. Ha? Si njëri është. Shka? Shka ki? Ku po shkoje? Edhe te mjekja kur të shkon tutët shumë. E urrejnë atë mjeken. Me nëzi kanë mja bo gjithmonë. Herën e fundit tri veta. Çdo herë ku shkojmë, ka 3-4 veta e majnë. Ulu bre Bora, ulu, ulu, ulu. Ulu Bora, ulu, me së të, qe ku shkojmë, qe, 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 qe. Ulu atë në karrik, ulu, ulu atje. Qa ki? Ulu. Qështu? E pas na lorë ma gatë se që duhet. Ja bojmë pun. Kom ja bo punën Borës. Punën kina me ta bo. Si ti ima aty e di që për shka u ti. E ka mjeken pak të egër. Që s'ka nej. Sa për jo. Naj, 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 naj. Naj, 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 naj. A, a. Qashtë. Bravo, bleib. Qele pak erdha. E tash e ka po një qenë atë të pare. E le del i pishket. I pishket qenit. Ku shkoj qeni? Ku qeni? Atje është, a? A, qeni, ke qeni. A? S'ka mujtë Bora mi përshëndet. O, e di, e di. Hajde që pe parkiroj qëtu. Kry, hajde. Prit pak. Se qëto e ka Bora. Jo këto të mishtorja, po ajo tjetra. Ka të mirë. Ka. Unë sa e kryva, po kjo me nxia kanë bo sot vaksina. As nuk dojke më mat, as nuk lejke mi kontrollu. Hajde të ka. As nuk lejke mi kontrollu. Me nxia ka bo gjithë punë. Qëtu ja ka bo gjithë punë. Oj, qikri. E kena marrë edhe për disa hapa për bark, për kryma. Mes m'ju bo kryma të bark, ja kena marrë edhe disa hapa që kom ja dhonë. Shkojmë Bora tash për mrapa më ull, se Bora nuk bën për para. Ha? Tash ta qetësoj pak se mu kap ke mu kap. Tu se ka dur të njerëzve, qa të zhu më vjerë këtë onë. Ha, nuk doj këtë ato me shku. Ai, gjema, vogël, ka bo punën, Bora. Si u hi? Si jemi hi mrema? E ka ditë Joshi. Mas me errike. Nuk më duke më duke për para. Bora, ngreje kjo mas me, ngreje kjo. O, Zot. Ha? Gjë ke nanën për gjëna. Ma bëjke. Okej, thash, hajde, që. Ha? A qëtësove? E i mirë, Bora? Ha? E i qëtësu tash? Ullësh për më. Një dita dy tha i dham pakës. Ose nëjet si e lodhshme. Thash super, thash se pushon që nuk i nëjet zoni. O qika, një qika. Hajde më ula të për mrapa. Hajde, prej. Na bo në zhyll, na bo. Prej këtu, hajde këtu. Prej pa të. 75 euro paguva për Borën sot. Pa e kontrollu diçka ma shumë. Se me bo, ajo, mi kontrollu diçka ma shumë, për mi 200 nuk del pi asaj. Këtu mjek të kafshve janë shumë shtrajt. Oj, të bravo. Ora pushën. Ka hongër sot që tash. Tash, në shpi Bora ratohet. Kjo. Bora cika ma e mile. Ku jo alë Bora në shpi? Ha? Ti mi sa e mile. Si nona të në të pare japi për ty sot? Ha? A jo alë në shpi? Ha? Ku Vanessa? Që? Bola u alë në shpi? Ha? Let's go! Hajde! U gju Bora që elë në shpi. Lu këtu ja. Pa. Ha? Unë që tash jam qëtu të kalbeja. Jemi arë mi pru kerrin mi bo inspekcion. E sot na japin një kerr tjetër për deri nesër, se një ditë e kryen edhe na japin një kerr sa mi vozit për sot. Nesër e pi ma pet, kështu që ta shohim çfarë kerri për na japin. Hej njerëz, përshëndetje, unë që tash jam të shku mi marrë djalin prej shkollës, edhe kam me shku me kerrin e ri që e kemi marrë sot. E kemi vetëm për një ditë, muj mi kthy ose nesër shumë herët në mëngjes, ose sonte në mramje. Preferova sonte në mramje, se nesër sigurisht që duna mi qu mas pari djalin në shkollë, vanona ose diçka, mes me pas stres, tash e qaj sot. Tash kom me shku mi marrë Leoni pi shkollës, kerr tjetër nuk kam, duna me qato me shku. Shkoj e marrë Leoni pi shkollës, edhe ta shohim reagimin e Leonit se shka pe bën kur ta shën kerrin. Ai më pret me kerrin tjetër, unë e ku shkoj me kitë kerrin, ta shoh qysh pe reagon. Fort e fort dijeni nuk kam në automatik, është shumë kohë e gatë kur kom vozit kerr automatik, kom vozit shumë pak, ma shumë kom vozit me kështu me shpejtësi, ha? E i thojnë që ashtu? Paka shumë burri mi tregoj sot, edhe thash ta provoj edhe i herë, ishallah shkoj mirë edhe kthejna mirë. Kështu që hajdeni me mu bashkë ta provojmë dhe ta shohim se a pja dala jo. Që kjo është kerri, është Škoda, edhe mrena është fantastik. Upa. Mrena është shumë i bukur. Kjo është mu dhez vetëm me start atë. Provojem. Tregoj kerrin një herë. E që është doket, shumë i bukur. Okej, ta provojem. Bismillah. E vajza. Të rückwärts, së ndoket duna mi qitën dëja. E qitën dëjën edhe hecim. Që ma be hec? Po. Okej. Hajde një shkojmë, që po thot kjo, Einstellungen, stabil. Oh, oh, oh. Mora mi ndru shpejtësin. Që pa karrigen më nalt. Këta nuk janë të zërshëm, automatik sigurisht që është shumë i lehtë për më vozit ekipic. Po masi jo më mësu ma ato me shpejtësi, sigurisht që është fillimi pak i komplikun do këtë që wala ta ndroj shpejtësinë, ta bëj kështu. Po, lezet, kerri i ri, tash e Leonin që ja po bën kur të më shen. Të Leoni. Entdecke für die. Gutes für alle. Radio Erft. S'më më në Leana më ngjofte. Ha? Ja, tash më sa është naj kush, po, ose e pash me kamerë. Tash që dita që e Se i harëm këqyrë, po heki krysh. Po, e rëjri. Unë e qëtash jam të shku mi marrë kerrin ton, se na lajmërun që e kanë kry. Kitë kerrin du na mi kthy edhe mi marrë kerrin ton, edhe shihemi pas pak. So ja shtina Leonit picën në forë, burri më thirri tha e kanë kry kerrin edhe tha mund është më shku mi marrë. Deri në 5 e kanë qelë, po thash po shkoj fill. Kerrin e morra, bëj tash anë shtëllë. Okej, tash po shkoj në shtëpi. Se ta këqyri Leoni, a ka këqyr pizzën, a ka kontrollu. I shkrua thash me sa rrot, tha jo. E, Sot është koha shumë, shumë e bukur. Tamam kohë pranverë. Shumë e bukur. Ne i na dalë qëtu me hec. Unë e bashkë me Borën. E burri me djalin jënë dalë me bicikla. Jënë dalë ma gatë mi bo një shëtitje edhe takohem këtu afër të veni. Unë e bashkë me Borën duhet me hec në kom, se Bora s'ka qef, mu ul atë, Bora ka qef me hec, edhe unë dal veç me Borën. Kjo qështu nalet, merr erë gjithka, edhe takohet me shoqe, me shok, qështu. Koha sot është, se di, pa fjalë, përshihet edhe në disponimin tonë, kur koha është e bukur, edhe na jena të lumtur, me kohë të keqe, ejse, edhe koha e keqe, e ka lezetin e vetë ka një herë, po, unë nuk e du fort. Bashkë me Borën. Hajde Bora. Hajde. E qika jam. Basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, Hello. laughing, having fun. Ja. Süß. Komm weiter. Ja. Ku bove? Bora. E ta ka në zonin, a? Ai, lëtë që ka E ka po. E që shta ka në zonin, a? Shta ka fry vrap. Ha? Ku Bora? Ku joj? Ku joj? Ku joj? Janë, e mirë? Ku qeni? Mirë, Kalove? mirë. Remember the days we were young, Bora? wild and free. Hajde, Bora. Ku do më shku? Për një herë Now I'm dava. shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Shumicën e ditëve na e kalojmë me një aktivitet me bicikla ose unë zakonisht e mbje ma shumë në kom me dal puna e qenit se kjo ka zgjidh me hec. Edhe mu nuk më pëlqen fort me bicikl, po burrit i pëlqen shumë. Kur nuk kemi pas qenë, ma shumë jemi dalë me bicikla. E bojmë një rreth shumë gatë. Është shumë e shëndetshme bicikla, si për zemër, si për kush ka probleme me gjunj ose guj. Është shumë shumë e mirë bicikla. Ti forcon muskujt e gujve edhe pse jo ka njëherë një largu pak e skerrit se marum veç me kerre çdo punë sot të i kry me kerr edhe ditëve zakonisht mundohem me hec ose me bicikl me aktivitet edhe qështu. Këtu dugojt ditëve i majnë gjithmonë në mshel ose dush me dalë me nej ftomark nej pazar ditëve që bohet. Tash dalim ma shumë me hec, dalim pim diçka edhe kur o koha mirë ulem për jashtë dikun, e shijojmë shumë, shumë, shumë. Edhe qështu. Tash jemi të shku në shtëpi. Kështu që nëse më keni pa deri në fund, faleminderit shumë. Bëni, mos harroni bëni një subscribe, na motivoni pak me komente nëse ju pëlqen, shka ju pëlqen, shka nuk ju pëlqen. Edhe shihemi në video tjetër. Shpresoj që edhe ju ja keni kalu një të dile të bukur. Dilni hecni sa ma shumë. Bëni aktivitete sa ma shumë edhe shihemi një video tjera. Tung tung!